Përpjekjet e Ministrisë së Mjedisit dhe Qeverisë Shqiptare për shpalljen e moratoriumit 10 vjeçar për pyjet e ka komentuar dhe kryeinspektori i Agjencisë Rajonale të Mjedisit në Shkodër. Edmond Tërthorja shpreh se abuzimet e viteve të fundit kanë shuar në degradimin e fondit pyjor, si një nga sektorët jetik të Mjedisit dhe aseti çmueshëm për ekonominë. Ai thotë se ndërhyrjet pa kriter, dëmet e vazhdueshme dhe prerjet abuzive kanë sjellë një situatë në kufin të emergjencës. Moratoriumi ka një efekt ligjor të përcaktuar i cili nuk do jetë do dalohet përfundimisht prerja e pyjeve, përveç në rastet kur duhet për shfrytëzim të komiteteve ose shkollave, të cilat do planifikohen nga anësitë vendore. Besoj që duhet përfundojnë deri nga fillimi i marsit, duhet përfundojnë ky ligj ose mund të fillojë edhe që në janar, varet se si do jetë nga Këshilli i Ministrave, si do vendosë. Për 10 vjet. Kjo është propozimi i ministrit dhe ekspertëve që duhet jetë për 10 vjet. Siç e ka thënë edhe ministri për moratoriumin e pyjeve, shpresojmë që ta vendosin. Këto duhet bëjmë një plan për shfrytëzimin me kriter apo për nevojat e qytetarëve, më banorëve që më shumë janë afër këtyre zonave banuame. Me këtë vendim, i hapet rruga një nismë ligjore shumë të rëndësishme dhe njëres prej reformave jetike në fushën e pyjeve dhe kullotave. Projekt ligji i hartuar nga Ministria e Mjedisit është rezultati një konsultimi të gjatë me specialistë të fushës, me bashkitë, me përfaqësues të botës akademike, partner ndërkombëtar dhe aktorë të ndryshëm. Për herë të parë me këtë projekt ligj do të zgjidhet ngërçi i krijuar nga kalimi i pjesëshëm dhe problematik i fondit pyjor dhe kollosor pranë bashkive.